Veç babai tre fëmijëve vdiq pasi aksidentalisht ra nga pema e qëshis. Gjarja tragjike ka ndodhur në fshatin Verisht të Istogut. I njëjti kuptohet se ka qenë guardian i burgut të Dubravës. Për këtë dhe shërbimi korrektues i Kosovës ju ka shprehur ngushëllime familjarëve. Sipas këtij shërbimi, Cakovic ka lënë një gjurmë të pashlyeshme në shërbim korrektues të Kosovës, duke kontribuar me pasion dhe përkushtim. Në telegramin e ngushëllimit thuhet se humbja e tij është një humbje e madhe për të gjithë. Veç aksident